Për herë të dytë, banorët e fshat Maliqit kanë dalë në protestë për të mbrojtur tokat e fshatit të tyre. Ndryshe nga hera e parë, kësaj radhe banorët e mbetur me sipërfaqe të vogla toke kanë bërë me dije se në asnjë mënyrë nuk do të lejojnë persona të tjerë të bëhen pronar, qoftë edhe me qira të tokave të tyre. Ata kanë shkuar deri atje, sa kanë paralajmëruar edhe dhunë nga njëra anë, e nga ana tjetër kanë bërë me dije se nuk do të përfshihen në zgjedhjet e 25 prillit. Ne jemi të vdekur ekonomikisht, ndaj dhe për këtë toka do t'i mbrojmë, sepse këtu kemi lindur e këtu do të vdekim. Qeveria duhet të di se ne kemi fëmijë për të rritur dhe vetëm mundësi për të siguruar të ardhura është kjo tokë. Ne kemi protestuar për ditë. Çfarë do bëni me këto tokë? Me këto tokë ne tash ministria i ka dhënë. Ne do protestojmë deri ditën e fundit me të gjitha mënyrat, me mënyra demokratike, edhe deri në të dhunshme mund të verë me këtë që po na përdorin këta njerëz që po na mbajnë, po na gënjejnë, na mashtrojnë, na thonë që ne s'kemi faj, kur këti fshati është premtuar, mos thejmë, po gjatë gjithë këtyre viteve. Ne duhet jemi bashkë, se këtë rrugë zgjidhje kemi gjetur. Dhe që t'jemi bashkë, deri tani, mendimet e partive, ne nuk duhet t'ja dim fare, tash, si familjarë. Se nuk na është gjetur asnjë pranë. Bëjmë thirrje publike qeverisë, i bëjmë thirrje publike zotërisë që ka marrë tokat. Sikur kush e di çfarë të bëj, kush e di çfarë të bëj, ajo ne nuk i lëshojmë tokat. Ne do të mbrojmë me çdo kusht. Ndoshta edhe me çmim, edhe me dru, edhe me çfarë të mundemi. Jo, më nuk prod. Jo, do përdor me drunë. Nëse ata nuk binden, nëse nuk prishin kontratën, po na mos e mira është mos na çojnë drejt fazë. Po na çuan, do veprojmë kështu. Jam po bëjmë 73 vjeç burr. Të mbaj fëmin me tokë po mpres kokën. Prandaj lutem qeverisë, Me gjak dhe nuk e lëmë, nuk e lëshojmë se kemi prëndonë. Ne jemi një fshat jo me shumë pak tokë. Edhe shtetje dimirë këta. Në vend që ne vetë në japin, ne për në i marim dhe këto. Po në morim edhe këto, ne jemi të mbaruar. As baktis kemi kumbajmë, as mbjellim në njës. Ku do dhejmë ne? Eshtë një dorë që e shëur mbrapa këtyre tokave. Dhe ja ka berë këti fshati me pa besë. Unë jam veti 4 në shtëpi. Me 700 metrë tokë, a mbajt ajo familje? Nuk mbajt. Unë do protestoj me të tëra mënyrat. Mund të arrije edhe do t'i bojkotoj. Vetë si person edhe mund t'i bojkotoj zgjedhjet. Se mua po më presin kokën, po më amorën atë tokë. Unë s'kam ku ta mbaj familjen. As një të ardhur. Bëhet fjalë për më shumë se 200 hektar tokë bujqësore dhe kullota, të cilat Ministria e Bujqësisë ja ka dhënë me qira me një afat të gjatë në subjekti. I kontaktuar kryetari i Bashkisë Maliq, Gëzim Topçiu, edhe një herë tjetër ka dalë hapur në krah të banorëve, kur tha se Ministria e Bujqësisë duhet të trajtojë me përparësi banorët e fshatit, para se të trajtojë të tjerë që nuk kanë lidhje me këtë fshat, sepse banorët pak vite më parë për shkak të ngritjes së landfillit kanë humbur sipërfaqe të tjera toke, ndërsa tani nuk janë në gjendje të marrin sipërfaqe që duhet. Hati kënë.